Kryeministri Fatos Nano ka zjedhur qytetin e pukës për të bërë të ditur se ka shkarkuar nga kabineti ti i ministrin e jashtëm Kastriot Islami. Nano gjatë një takimi me qytetarët pukjan ka thënë se Zoti Islami ka qënë mjafti pasigur dhe i pa aft për kryerjen e detyrës së ti. Në mënyrë të beft, kreu i qeveris ka thënë se ministri ti i jashtëm ka ndikuar në përkejsimin e mardhënjeve të fqinsis me Greqin. Po kështu, si pas Nanos, Islami ka qënë ingurt dhe mjafti nga dalt në procesin e integrimit. Burime pra në qeveris Nano kanë treguar për televizionin klamë, sa rësueja e vërtet e këti shkarkimi janë nga cmimet ndaj stafit femër të ministris të kryera nga Zoti Islami. Nano nuk ka dashur që në prakt të zgjedhjeve të tësënoj moralin e socializve i cili do tjetë edhe filli i fushatës të tyre elektorale. Islami mësohet se nuk do të kandidoj në zonën e ti në Malakastër, kur rival nga lëvizja socialiste për integrim do tjetë i shefi i shërbimit inteligent Fatos Klosi.